Brëm në Big Brother Kosova VIP 4 u mbaj darka e të nominuarve. Alba Pollozhani u përba me një pyetje nga publiku se a është lufta saj me Limin apo me Dolçen, duke referuar raportit me distyre brenda shtëpisë dhe shpesh debateve të mëdha që kanë ndodhur. Në përgjigjen e saj, Alba u përpoq të sqaronte se situata e krijuar brenda shtëpisë nuk është thjesht një konflikt mes saj dhe ndonjërit prej tyre, por një përballje me ndjenjat e saj personale dhe se si po i përballon ajo afrimin midis Limit dhe Dolçes. Ajo tha se ka diçka me Dolçen që ajo pretendon se ja ka shprehur drejt për drejt, por theksoi se nuk është duke parë konfliktin si një luftë personale me asnjërin. Nga ana tjetër, Limi dhe Dolçe kanë nisur një romancë dhe janë shfaqur shumë afër me njëri tjetrin brenda shtëpisë, duke shkaktuar tension dhe emocione të forta tek Alba, e cila është ndjerë e lënduar nga kjo situatë. Në një festë organizuar nga Big Brother, Alba ka refuzuar kontakte të afërta me Limin dhe ka reaguar emocionalisht kur ai është afruar me Dolçen, kur kjo e fundit edhe ka kërcënuar Albën. Përtej dramës së momentit, Alba ka nënvizuar se ajo nuk e shikon këtë situatë thjesht si një luftë me një person apo tjetrin, por si një sfidë personale me atë çfarë po ndjen dhe se si po e përjeton këtë situatë brenda shtëpisë.